Në këtë mandat ndërtojmë një stacion të ri modern të autobusëve në bllokun urban 58, i cili do të jetë funksional, i sigurt dhe integruar në rrjetin e transportit publik. Do të blejmë 5 autobus elektrik dhe 5 minibus elektrik, me të cilët përveç zgjerimit të rrjetit të transportit urban, do të arrijmë ta mbulojmë edhe transportin nëpër fshatrat e malësisë. Me to ulim edhe ndoqjen dhe kontribuojmë për një mjedis cilësor në tetovën tonë dhe për zhvillimin e turizmit në fshatrat e malësisë. Në drejtim të përmirësimit të cilësisë së ajrit dhe mjedisit, parashikojmë edhe shtimin në stacioneve, nga të cilët disa do të jenë në stacione eko apo green dhe këto do të jenë të vendosura në pika kyçe apo pikat më të ngarkuara të qytetit. Në harmoni me planin e mobilitetit, bëjmë edhe korsi të veçantë për transportin publik dhe për biçikletët. Linja do të fillojë nga nën stacionit tek Universiteti i Evropës Juglindore, përgjatë bulevardit Ilinden deri në qendër.